Делегатели, делегат! Ne blidhemi sot për të rithemeluar partinë demokratike në një kohë kur me gjithë trashëgiminë tonë të shkëlqyer në historinë e shkuar pa mohuar gabimet dhe defektet ne erdhëm në vitin 21 të këti shekulli para një alternative shumë të rëndë. Partia që antarsoj Shqiprinë në NATO, që u faktua lokomotiv e integrimi, partia që dha kontribute historike në pavarësinë e Kosovës dhe lirinë e shqiptarëve në Shqipëri dhe kudo. Partia që hodhi bazat e ekonomisë së tregut e projekteve të mëdha energjetike dhe në të gjitha fushat. Partia që qeveria e cilës ngriti shqiptarët nga lëngata ku dërgjëshin në grupin e kombëve në të varfra, në grupin e kombëve me të ardhurat të mesme të larta. Qeveria kësaj partije futi Shqipërinë në rrugën e zhvillimit të shpejt. Ajo bë një avokate e fuqishme e interesave të shqiptarve në Shqipëri, Kosovë dhe kudo në botë. Ajo ndërtoi marrëdhënie të shkëlqyera me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vendet e Bashkimit Evropian, Italinë, Gjermaninë, Francën, Britaninë e Madhe, Greqinë dhe shumë Austrinë dhe shumë vende tjera. Kjo parti arriti në vitin 2021 si një forcë politike e cila krijon të përshtypjen se ndodhej para alternatives to be or not to be, të jesh apo të mos jesh. Po si ndodhi kjo? Pse ndodhi kjo? Miqtë e mi, në vitin 2013, Partia Demokratike pas 8 vitësh në qeveri, humbi zgjedhje, njohu, realizoi rotacionin e pushtetit. Kryetari i saj dha dorëheqje, ashtu siç i takon çdo kryetari partie kur humbet zgjedhjet. Në kryet Partisë Demokratike erdhi përfaqësues i një gjeneratë të re, i cili në vend që të fuqizonte Partinë Demokratike bëri të kundërtën e saj. Lulzim Basha në 8 vite de facto u faktua vet si një kalt opozitar. Ai nisi drejtimin e partisë duke u përkullur në kundërshtim me ligjet, kushtetutën, fuqinë e pakufishme të forcës që drejtonte, duke u përkullur para regjimit Edi Ramës. Dy vite pasi dorëzuan pushtetin, Edi Rama i blokoi
çdo projekt të madh bashkisë Tiranës. I bllokoi bulevardin. I bllokoi sistemin e lumit. I bllokoi vendosja tramvajit. Sistemin multimodal. Të gjitha këto projekte të mbështetura fuqimisht nga qeveria e Partisë Demokratike, duke patur një armatë të tërë demokratësh, duke disponuar bashkinë më të madhe të vendit, kryetari ynë nuk lëvizi një gjethe në protestat fuqishme në Tiranë dhe t'i vinte Edi Rams ku firin të kësana të qëndron të i pamposhtur për vete, për ju, për qytetarët e Tiranës.